Problem madhor. Keqardhje të thellë për zgjatjen e ligjit të 2015 për investime strategjike. Procedura të përshpejtura me shqyrtim mjedisor të reduktuar. Kërkon të shfuqizimin e amendamenteve të miratuara nga Edi Rama në vitin 2024 dhe ndërtimet në zonat e mbrojtura. Kërkon për atakon rëndë Këshillin Kombëtar të Territorit të kryesuar nga Edi Rama dhe Këshillin e Planifikimit, Agjencinë e Planifikimit të kryesuar nga Rama Roko, Adelaida Roko. Pra, nuk ka një fushë të vetme që nuk e atakon ky raport. Vazhdojmë. Denoncon vjedhjen e fondeve të Bashkimit Evropian në Shqipëri, ndaj dhe thotë se Olaf ka identifikuar parregullsi serioze në zbatimin e IPARD, gjë që ka çuar pezullimin e 130 milion euro për fermerët shqiptarë për shkak të vjedhjeve të fondeve të Bashkimit Evropian në agjencitë e Ministrisë Bujqësisë dhe mos hetimin e tyre me urdhër të Edi Ramës nga skapi i partisë. Vazhdo. Ja kthej edhe një herë. Shumica e fëmijëve shqiptarë mbeten në rrezik varfërie. Një nga lajmet më të zeza që vjen nga Brukseli. Vazhdo. Konkretisht ato që thamë më sipër, paralajmëron ashpër ndaj Ballkanit hapur, krenar që opozita mbushi bulevardin kundër tij, rrezikon krijimin e strukturave paralele që dëmtojnë procesin e Berlinit. Ballkani i hapur ishte një nismë e mbështetur nga Rama, Vučić dhe Sergej Lavrov dhe Alexis Soros. Alex Soros, jo Alexis Soros. Alex Soros. Edhe letra e përbashkët Rama Vučić interpretohet, është shumë interesante kjo, interpretohet si ekstension, si vazhdim i Ballkanit hapur, ndonëse Ballkani i hapur me ultimatumin e Bashkimit Evropian është arkivuar në koshin e plehrave, por autorët e kësaj nisme duhet të kalojnë në një formë tjetër, formën e anëtarësimit pa kriteret e Kopenhagit, do në pseudo-anëtarësimin në Bashkimin Evropian, në mënyrë që të mund të vazhdojnë projektin e tyre të Ballkanit hapur. Tjetër. Konkluzione kryesore, kushtëzimi i rreptë në procesin e anëtarësimit, cilësia e reformave dhe jo vetëm miratim formal, shqetësimet kryesore, korrupsioni, pavarësia e gjyqësorit, liria e mediave, mosfunksionimi i parlamentit, çdo reformë duhet të jetë e qëndrueshme, thellë dhe pakthyeshme. Faleminderit. Së dyti, jam këtu për të dënuar me forcën më të madhe aktin më të papërgjegjshëm, dëshmin flagrante të kontrollit të plot të drejtësisë nga Edi Rama. Nxjerrjen nga arrest shtëpie të Mirlinda Karçanajt dje nga ish ministri i Partisë Socialiste Ilir Panda. E kam theksu e theksoj se Mirlinda Karçanaj është Balluku bis dhe shkuar Ballukut. Dhe Edi Rama, pasi mbylli çështjen Balluku duke përdor 83 votat e krimit, ja doli nëpërmjet. Ilir Pandës, ish-ministrit socialist, të nxjerrë nga të nxjerrë nga arresti shtëpiak një eksponent kryesor të grupit të strukturuar kriminal të vlerësuar nga Prokuroria Speciale, grupi i strukturuar kriminal, vetëm e vetëm se ajo në çdo hap, në çdo veprim, në çdo akt ka zbatuar lindat, ka zbatuar urdhrat, kërkesat e Lindës së Surrelit. Ka qenë në një farë mënyre një kukull në duart e saj dhe ka lejuar që nga ajo agjenci të paktën 600 milionë euro të vidhen përvetësohen në mënyra të ndryshme nga çifti Rama, duke përdorur si agjent në këtë rast të tyre Armand Frangun, baxhanakun e Ramës, por jo më pak edhe Ergys Agasin dhe Ermal Beqirin. Këto, ky akt i shëmtuar është goditja më e rëndë që i jepet sistemit të drejtësisë, është goditja më e rëndë, është shpërblimi më i tmerrshëm që bëhet hajdutëve që vjedhin për llogari të Edi Ramës. Mirlinda Karçanaj një ditë prej ditësh u mor në një mbrojtje nga Edi Rama, i cili veçse sa nuk derdhte lot për Mirlindën këtë njeri kaq të mirë, për Mirlindën kaq të suksesshme, që jetonte sipas këtij hajduti gënjeshtar në një shtëpi me qera dhe nuk kishte as makinë, madje nuk dinte as të ngiste makinën. Në një kohë kur dosja hetimore me dhëna paraprake faktoi se Mirlinda kishte vila, jo një po disa, kishte apartamente, jo një po disa, kishte ara dhe ullishte, kishte makinë luksoze personale dhe këto janë vetëm hetimet paraprake. Me gjithë këto të dhëna që dolën, Rama urdhëron Ilir Pandën për të nxjerrë Mirlindën pasi e emëroi në postin e saj kopjen e saj. Tafajn. Tafaj, një hajdut me çizme, i cili duhet të hetohet thellësisht dhe për inkriminimin e mundshëm si haker i sistemeve që, që ai ishte i autorizuar t'i mbronte. Pra, me këtë akt mbyllet të dashur qytetarë dhe qytetare, një përpjekje që u bërë nga nga organet e ligjit për të goditur korrupsionin. Ndaj dhe sot fjala është vetëm e qytetarëve, vetëm e qytetarëve. Të mos harrojmë se ky dokument që u votua nga 180 deputetë të, të Komisionit të Jashtëm të Parlamentit Europian, me të gjithë problematikat që rrjeshton, pret përgjigje nga qytetarët shqiptarë. Nuk mund të presë përgjigje nga Edi Rama, sepse ai është autori, është shkaku i të gjitha këtyre çështjeve. Ndaj dhe sot është një ditë e juaja të dashur qytetarë, një ditë në të cilën përballemi me hajdutët dhe armiqtë më të egër të kombit shqiptar, le të mbushim ne rrugët dhe sheshet e Tiranës. në kryengritjen tonë paqësore për të ecur të sigurt drejt qëllimit tonë, përmbysjes së këtij regjimi, rikthimit të votës së lirë dhe fitores së opozitës. Faleminderit.